Në një ceremoni krejtësisht ndryshe, këtë 5 maj përnderimin e dëshmorëve të Adeut. Ndryshe nga vitet e tjera, dëshmorët e Adeut këtë herë janë nderuar me pjesëmarrjen e personaliteteve politike, pa pjesëmarrjen e veteranëve të cilët i nderojnë ata çdo vit, qytetarëve Vlonjan, por dhe familjarëve të dëshmorëve të Adeut. Për pensionistët dhe qytetarët Vlonjan, vepra që kanë lënë pas dëshmorët e Adeut është tepër e vyer për kohën tonë. Fal tyre ne tashmë jetojmë në liri. Nuk ka rëndësi se si ata nderohen. Veprat tyre nuk do të harohet kur, pas janë kontribuese si kryesor për ta bërë këtë një vend më të mirë, dhe që sot të gjithë gëzojmë liri. I pa harruar qoftë kujtimi i dëshmorëve. Është zhvilluar aktiviteti, le të themi, në kohë pandemie, ndryshe këtë radhë pa njerëz. Po një çike vështirë që kjo punë, por dëshmorët me them dëshmor. Çështja e lirisë ata na kanë ofruar është tepër më e rëndësishme, le të themi, si e konsiderojmë. Liria e dëshmorëve. Liria që na kanë transmetuar vite pas vite. I pa harruar orë kujtimi tyre, që arthua ti, i thonë dëshmorë të atë dheut. E kupton? Ja kanë dalë të përgjimin më të mirë, le themi. Dëshmorë të atë dheut do të mbeten të pa harruar për kombin tonë. Këto së mundit që dolin qarë janë këto dhe këto janë të do kalojnë, se janë në të gjithë botën, por dëshmorë nuk harruar. Edhe për ata që nuk jetojnë, breza ta nuk i harrojnë dëshmorë. Ka dy dëshmorëve. Mendoni se ja kanë dalë për të bërë një Shqipëri më të mirë, le të themi? Mendoj se po. Morve, keni një mesazh, le të themi? Po, për dëshmorët mund të flasë kushdo. Sot është një ditë e lavdishme për dëshmorët, sepse rënë me qëllim që ne të jetonim të lirë. Të jetonim tamam ashtu siç duhet. Ja kanë dalë. Për atë qëllim ndaj ata rënë. Ja kanë dalë të themi që të bëjnë një vend më të mirë? Jo. Gjatë kohës së inverit, po. Po tashti, me këtë pluralizmi tashti, nuk është e mundur që të shumë, që t'i me mirë. Përshkuar ceremonia, le themi, pa njerës ndryshe nga vitet e tjera. Ka qenë e vështirë? Po, ka qenë. Ka qenë sepse, me këtë gjendje që ka rëtë tashti, nuk ndihmon njeri. Së ndimon ku shfarë, ja unë jam 62 vjeqë, e kam parë dhe kone në verit dhe kone demokracisë. Në kone verit kam që ndryshë, ama të ashi nuk t'jap do të përgjigje. E dëshmorëve 5 maj, keni një mesaj le themë si e përsegur? Dëshmë luftë antifashtisa nacional shqiptare, në shtetin tonë shqiptarë, bërë një epokë, furi një lavdi, pamërësisht, se si e katranosën, si e gjizosën dhe ishte turp që sot nuk vajten përfajsuset politik të vini një lule të dëshmorët e luftës antifashtisë nacional shqiptare. Kanë shkuar për këtë radhë, ka qenë një ceremoni, ndryshe pasi nuk ka... E meritojnë se bën një epokë, ndërtuan një shtetë, luftuan për një Shqipëri të lirë demokratike. Ndërtuan një Shqipëri të lirë demokratike, pavarësisht politika, se si kanë vajtër, pa ata meritojnë shumë, herë më shumë. 5 maj dita e dëshmore, keni një mesazh të themi tjetër? Lavdi dëshmorëve të Adeut, se është gjaku i djemve të rinj, kanë kontribuar për të bërë këtë jetë më të bukur. Pa më rësi se çfarë bën këta, liria e Adeut është meshtrin në çdo ditë që të vi apo që të rezikojë. 5 maj dita e dëshmorëve, keni një thirrje, një lavdi të themi atë? Po i pa ruar qoftë kujtimi tyre, jemi pak jo të me angazhime kështu që të nga çështja e virusit, pa do të ishim për vizita, do të kishte një mbarësi të madhe, kjo që pengesa që nuk bën vizita. Mendoni se i kemi thurur lavdin që meritojnë? Po po, s'bella fare, ka merita. Do të harrohet një vepër e tyre ndër vite? Nuk harrohet vepër e tyre. Nuk e me brezat tërë. Si që thate dhe vetë, është zhvilluar një ceremoni pa pjesëmarrjen e qytetarëve. Ka qenë e vështirë këtë periudhë? Që nuk ishin pjesë. Nuk ishin pjesë. Po pjesë nuk ka patur se nga problemi virusit, jo se së duen. Se pushteti që është në partia socialiste, dhe më është... Kjo që e pengesa, pa dojtë e kështë e bërë ashtu se që i bërë gjithmonë. Liria që ata kanë si, ka të njëtë në verë ditë dhe sotme?
ka vlerë të madhe për ne liria që kanë sjellë vendit. Për problemin e virusit? Jo, liria që ata kanë sjellë. A, që kanë liria po zbëlla fare, liria që ka vlerë shumë të madhe. Ta e dëshmorëve. 5 maj është dita më e lavdishme e popullit shqiptar, sepse nga gjaku atyre që kanë në jetën për lirinë e pavarësinë e këtij vendi është Shqipëria sot shtet në vete, sepse Shqipëria ka qenë shtypur me besë pras brezi dhe ata dëshmorë që kanë në gjakun për lirinë e pavarësinë e vendit, ata janë të paharruar. Edhe kujtimi atyre nuk do të harrohet jo për 70 vjet, 80 vjet, po për 7000 vjet. Nuk harrohet kujtimi atyre. Mendoni se i kemi dhënë lavdinë e merituar? Po, ja kemi dhënë lavdinë. I takon lavdia, jo sot, po gjithmonë, dëshmorëve të Atdheu, se ata kanë luftuar për qëllimin e vendit. Njërës heroj, njërës dëshmorë që kanë luftuar për qëllimin e vendit, të gjithu përleshe me okupatorin që sundoi vendet, nuk ka më vlerë se ata. Nuk ka më vlerë se ata. Jam të shumë njohës për ata, dhe dita 5 maj që të fesa, kombëtare e Shqipërisë, po që ky virus edhe nuk u ashtot, dhe ne kemi festuar për vitin fakt, ato, të familjet e dëshmorëve të gjithë. Ata janë lavdia më e madhe e këtij vendi. Ka qenë vështirë për ju që ta nderoni dëshmorët, le të themi, në një ceremoni që nuk lejoheshin qytetarët. Ka qenë pak e vështirë nga këto rrymat, po dhe nuk kemi pyetur shumë, i kemi nderuar. Nuk pyesim nga ata në kundërshtarët. Ata i kemi nderuar, ata nuk je thot kush det, ata janë nderuar gjithnjë, ne i kemi nderuar gjithnjë ata. Edhe i nderojim. Ta jeni krenar për ata. Jam krenar shumë për ata. Unë jam krenar shumë i madh për dëshmorët e Atdheut që kanë dhënë jetën. Si pas qytetarve, më e mira do të ishte që edhe këtë vit dëshmorët e Atdheut të nderoheshin nga të gjithë, por situata në vendi detyron mos të jenë prezent, si një mas që në radhë të parë mbron shëndetin e tyre, teksa ata 5 maj do të kujtojnë gjithmonë si ditën e atyre që dhanë jetën dhe gjakun e tyre për liri.